هي جنة طاب وطاب نعيمها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، لا استندرشم ندد واجدايم مشكاتت ارنيمت civilizimit njerëzor në shoqëri, dhe tham që ligjëratën e kaluar se prej shkaqeve, prej smujeve që i kaplojnë zamrat e njerëzive apo llojet e smujeve të njerëzit janë ato trupore, të cilat i paraqitet njeriu një lloj smuje dhe ai drejtohet te mjek, dhe sipas analizës apo smuja që ka i jep barnat dhe ai vazhdon në atë program, në ato barna derisa të largohet ajo smuje. Dhe thamë që smuja tjetër e cila është më e rrezikshme, e cila është që na e prish imanin, na e prish shpirtin, na e prish dunjon dhe ahiretin, janë smujet e zamrës, dhe thamë janë më të rrezikshme. Prej shkaqeve të cilët e prishin o vëllezër të ndershëm, e rënojnë civilizimin e shoqërisë, është edhe shpresa e gjatë. Është prej smujeve të cila e prish zamrën e njeriu dhe e largon prej rrugës të Allahut subhanahu wa ta'ala. Për shkak se njeriu kur të ketë shpresë të gjatë, minjëherë fillon dhe lind në zemër dashnia dhe lakmia e dunjojnës me të madhe. Se a i mendon që të të azërpon tër dunjon, a i mendon se dhe të arrije çdo sen në këtë dunjo, a i mendon se çdo sen është në këtë dunjo, dhe haron se ka mundësi vjen melekul maut për një qast, për një moment, dhe të lem pa asgjo. Dhe i le çdo sen që ke vepruar në këtë dunjo dhe jesën prapë teje. Tregon një vla që e takova në Suedi, më thot, Zebes, thot, hoxhi nderuar, për një qast kam humb gjithë. Për një qast. Kam humb kerin, kam humb shpijen, kam humb gruan, kam bu fëmijën, pa ta hubë gjdo sant hupa për një qast. A i vlaj është egjiptas, dhe thot, kur ndodhën trazinat në Egjipt, thot hupa u detyrova që të dalë të lo gjdo sant, të lo shpinë, të lo grunë, të lo fëmijët e mi, të lo më të dashrit. Por, alhamdulillah, tash Allahu tha pasa vite mi këthem bashortën, fëmijët, keri, shpija e kështu më radhë. Lëzë të ndërshëm, kësh një shembol i dynjojës, që prapë Allah subhanahu wa ta'ala je ka mundësu të kthehet, të kthen pasurin, të kthen bashortën e vetë dhe fëmijët e vetë. Para mendoj nëse vjen melekul maut, të merë, nuk të lezë, s'ka afat për zditi, nuk ka më bashku me bashortën tënde, s'ka me fëmijët tujtë, s'ka me pasurin tënde, s'ka me banesën dhe shtëpin tënde, çdo sen t'i lenë dhe del para Allahut subhanahu wa ta'ala. Për këtë Allah së të ndërshëm, shpresa e gjatë është që njeriun e bandë që të mbashtronë, të haron krijuesin e vet, të haron Allahun subhanahu wa ta'ala. Për këtë Allahu thot në Kur'an, dherhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihim al-amal fa sawfa ya'lamun. Leri ata le të han, le të kënaqen, le të dëfrohen, le të mbashtron shpresa e gjatë, thot se pastaj kanë për ta pa ata. Për këtë Allah të ndershëm, me të vërtet e ka thonë të vërtetën Hasan al-Basriu rahimullah, ku thot, kur t'i zgatët njeriut, apo i zgjatë njeriut shpresa, vetëm se veprat e ti dhe t'i bojë të këqia. Zdoher njeriut që shka shpres të gjatë, veprat e ti dhe të jenë më të këqia. Pse? Thot se atëher njeriut i linë në shpirtin e vetë,
në vetën e vetë që ta vënën tauben. Mendon ai që do të jeton deri në akşam se fal i kinin. Mendon se do të ambri Ramazanin e arshëm se mba këtë Ramazan. Mendon që do të jetë gjallë nuk shkon në haqë. Mendon se do të jetoj gjatë, kam vakt për umre se jam hala. E kështu më radhë, çdo send Allah së të ndërshëm, linë në shpirtin tantë, në vetën tante, ju jep afat veprave të mira, hajtë se ka ka, hajtë se dhe të bajnë, hajtë se dhe të bëjtë tëube, dhe ti vetëm quditesh një ditë kur të vjen me lekul maut. Do të thotë kur të zgatët njerit, shpresa, automatikisht Allah së të ndërshëm, është që forcohet, vrashsohet zamra njeriut. Filan që të vrashsohet dhe nuk më shiron askan për rreth veti. Thotë, bënu akrep, kafshoj të tjerë, para se të kafshojnë ti. Lindë të të egërsi në zemër. A kur njeri ju mendon që të të vdese, kur njeri ju mendon thot se di e gjelin kur do të mvjen, a i tenton çdoherë të jetë i sjellshëm me njerëzit, tenton çdoherë të bëje vepra të mira, tenton çdoherë të afrohet afër Allahut subhanahu wa ta'ala, për shkak se nuk e din kur i vjen e gjeli, thot bëret të takona me Allahun subhanahu wa ta'ala, duke bo vepra të mira. Thot Malik ibn Dinar, rahimullah. Katër gjëra janë thot që e bën njeriu të pikloje, apo e bën të pikllum. Njeriu që këto thot që njeriu çdo herë e shtin në hall dhe në dërt në mërzi. Thot e para është vrasësia e zemrës. E dyta thot është ngurtësia apo e lotit dhe synit. Do thot syni i tij nuk rreth lot. Nuk dërth lot, nuk ka rallë në i herë që syri i ti lëshon lot për frikës të Allahut subhanahu wa taala, apo kur të shohë në i hall të vështirë që ti shlojnë pikat e lotit. Kur shlojnë pikat e lotit, kur zemra është e butë, automatikisht i jep urdhër lotit dhe delë prejsive të njeriut, dhe e katërta është thot shpresa e gjatë, treta dhe e katërta është thot kujdesja ndaj dunjas. Këto katërsene e bëjnë njeriun të piklum, Allahs të ndershëm, dhe e bëjnë me halë dhe me terte sa të jetë në këtë dunja. Për këtë Allahu subhanahu wa ta'ala ka zbrit ajete në Kur'an dhe në ka të regu që shpresa e gjatë e bëjnë njeriun që të largohet për i rrugës të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe shpresa e gjatë është Allahs të ndershëm nëzitje prej shejtonit të mallkuar, që shejtoni çdo herë tenton vjen dhe sendën e afërt të bën të gjatë, atë të gjatën të afron që ti të mbashtron. Për këtë Allah subhanahu wa taala na tregon se shpresa e gjatë është ciqje prej shejtonit të mallkuar, dhe ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Shejtani është ai i cili i ka josh, ai i cili i ju jep shpresë të kotë njerëzive, do thotë kjo citje prej shejtanit të mallkuar, ai i cili çdo herë tenton që të mbashtron, që të jep premtime të kota dhe ti mbashtrohesh pas atyre premtimeve të iblisit të mallkuar. Thot Hasan al-Basri rahimullah, në këtë ajet, komentin e këtij ajeti thot: "Ej, zeyyen ash-shaytan al-khataya", thot shejtani jau ka zbukuru gjunahet, gabimet e juve. Do të thot, shejtani thot: "Hajtë se nuk ka ndër subhanallah, ja thafë një fjalë i vllavit, nuk ka ndër ti lipish halalak, sa je di se ti se ke pas për një me. Hajtë marë se nuk kam be, subhanallah, nuk ka dërë për një fjalë goje. Hajtë se kjo nuk është e madhe, hajtë se kjo është e vogël, hajtë se nuk shek kush, do të zbukurën shejtani të vend një dikar të bukur, një dizajn të bukur, dhe ti të tenton se për një me, dhe pastaj dhe të shohë që ti je zhgënjer prej ati, apo prej premtimeve, apo prej citjeve të shejtanit të mallkuar, dhe ai është të shejtani, në komentin e këtij ajeti që thot Hasan Basriu, është që të jep shpresë të kohë të rrënjshme. Hajtë se ti mashallah në Siri je 16 vjet, pa e peshe atë haxhin, 70 vjet hala vjen xhami, edhe ti i mrin ato 70 vite, nuk ka dërt, je i ri tash,
i ke hapur ke fuqi, ke bukuri, ke aftësi, basat e shiri, kur të plakësh, si të martohësh, pëndosh të Allahu, i largosh gjunaheve, nuk prish i rinia, rini, e koha kjo periudhe dënë të vetën. Jo, këto janë citje të shejtanit, lezër të ndërshëm, se sa pritërive nuk i kena në safet tona, dhe sa pritërive ndrënjet para se mu bo pleq edhe para se me mri me dalë në penzion. Allah subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an dhe në tregon për kurthat e shejtanit dhe për citjet e shejtanit se shpresa e gjatë është citje prej shejtanit dhe është premtim që ta jep shejtani mallkuar thot ya'iduhum wa yumannihim wama ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Shejtani Allah së ndershëm është ai i cili josh për të keqe, ai është i cili të nxit dhe ai nuk e premton për vetëm mbashtrim. Do thot shejtani është që të mbashtron. Shejtani është që të zbukuron. Shejtani don që ti të çojë në zjarr të xhehenemit, Allah na rujt. Inna ma yad'u hizbahu li yakuna min ashabi sa'ir. Ai thot e thrat pasuesit e tij, partinë e tij shejtani që të bën shokët e tij pronar apo të bën banor të zjarrit të xhehenemit, Allah na rujt, Allah së ndershëm. Për këtë këto ajete Allah subhanahu wa ta'ala na tregon që ne të kujdesmi, që shpresën tonë të kemi, të jemi, të kujdesim, mos mendojmë se dhe të qëndrojmë me qindra vite, mos mendojmë vëllezër të ndershëm dhe t'i lëmë punët kur të plakmi, por të vrapojmë drejt veprave të mira, se Allah subhanahu wa ta'ala thot, feste bikul khairat, ngaroni, do të ndë vepra të mira, sa më shpejt do të ngaroni që të bojni vepra të mira. Hadithi që na transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe që na thot plakut i dobësohet trupi, plakut i dobësohet trupi kurse zambra është e re që e don çdo herë dy sende. Sado që të plakët njeriu, sado që të lodhët trupi, kurse zambra ri e re, ri e fuqishme, i do në dëgjora, kur zemra nuk largohet prej këtyre. Ashtë jetën e gjatë të ketit të jetoj e gjatë dhe të boje para. Edhe 100 vjetë me i pas, 200 vjetë ke qef me pas para. Ke qef të jetoj shhala. Hadithën sahih xhamia, hadithi është si vërtet, Allah e standarshëm. Dhe të thot, në këto hadithë në tregon për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, në këtë hadith që ne të kujdesemi, për shak se zemra është që e don jetën e gjatë. Zemra është që e donë në pasurin, donë të ketë bolok. Por ne t'i kena këto të dyjat në në kontrol. Jetën tonë në adhurim, pasurin tonë në ibadet, të shpenzojmë në halal, dhe të fitojmë pre halalit, të tubojmë pre halalit, dhe kur të japmi në vendet, ku të shpenzojmë ati ku është i knaqët, Allahu subhanahu wa ta'ala. Brigan vjen, cilë të në shkaqet, të cilët në lakmojnë njeve, apo në bajnë që ne të ndrojmë, të mendojmë, të kemi shpresë të gjatë. Cilët, prej ka na vjen kjo? E para është Allahs të ndërshëm dashnia e dunjojës. Mendojnë të bësh një shpi, pasi të bësh një shpi, a i shpia zbot për dy dit, ban plan gjatë, a fat gjatë. Pasë të bëjë shpinë, pasë e ke qef një makinë, po pasë e ke qef një matëre, pasë e ke qef të martohësh, pasë e lakmon këtë, e lakmon atë, e lakmon lakmimet, knacit e kësaj dunjoje, dashnjën të kësaj dunjoje, që ti mrisht të tëra, a e të banë që ti të mendojsh, të shpresojsh, që të jetojsh gjatë. E dita është Allah së të ndërshëm, mos njohja e realitetit të dunjajs. Mos njoja realitetit të dunjajs. Edhe pse jetojmë ne në dunja? Ne realitetin e dim, duhet me hangër, duhet me punu, duhet me flet, duhet me ez, duhet me gjallnu. Kështu e mendojmë. Realitetit dunjajs, Allah e së ndershëm, është se ne jemi musafir. Ne jemi musafir në këtë dunja. Ne musafir loki jonë zgati apo u shkurtuar, dhe të hecmi për këtojtë. Dit apo javë, vite apo muaj, ne dhe të ostajmë. Musafiri kudo që të shkanë, kthehet në vendlindjen e vetë, sa i dhe të kthehet atje e presin.
A që e ka vetë banimin, kurse ne jemi musafir që Allah subhanahu wa ta'ala në ka kryu dhe e ka bon dunjon të përshtatshme për ne, që ne të shfrytëzojmë dhe që Allah subhanahu wa ta'ala të adhurojmë. Dhe ne dhe të hecmi për këtujt, por si dhe të hecë në Allah e së të ndërshëm. Kur është afati musafir lëku tonë në këtë dunja, kurse në këtë dunja, kurse musafir lëku këtë dunjajsë, e ke biletin me këthim, e ke me afat të kufizuar, e ke vizën me afat të kufizuar, i ke shdosën të kufizuar, dhe të sosësh punën të onë dhe biznisin të onë, dhe të kthesht e familia jotë, e din për afërsisht, kurse ne nuk e dim Allah së të ndërshëm. Nuk e dim Allah subhanahu wa ta'ala, kur ne ka bëtë saktimin, apo afatin e këthimit, që të kthehna në tokë, në dhe, në varë, ku aja është vendvanimi jonë, e pastaj në dytën e kiametit, në xhennet apo në xhehenem. Allah i na rujt prej zjarrit të xhehenemit. Allah inshallah na bën gjithve prej banorëve të xhennetit. Dhe shkaku i tretë, o vëllai të ndershëm, është kjo sidomos të rinia, harimi i qëllimit të krijimit. Mendojnë se çdo herë do të jetojnë, do të bëhen pleç. Dhe njeriu kur mendon, kur haron që do të plakët, kur haron që me lekul mot, vjen ja merë shpirtin, a i ja qel deret dynjajs. Ja qel, ja hap tër deret vetës e vetë. Do të bën harame, të bën mëkate, të shkel gjithë normat e dinit Allah subhanahu wa ta'ala, përse, se a i mendonë se ka afat të gjatë, a i mendonë se do të kete ka për të penduar, a i mendonë se do të kete ka për çdo sen, por haron se shumica statistika që bëhet tash, shumica që vdesin janë në moshën e rinis. Shumica që vdesin janë në moshën e rinis. Para dy sa ditëve takona me dy profesor, bashort, mbi 72 vite, ishin pension, e kishin pas takimin e profesorve, shokëve të kolegëve, pi 80 diçka, tha kishin bet 60 diçka. Tosh mashallah shumë, 72 vite, a për shifni? Lezër, dhe të thot që vdekja të vjen, i rike apo plak, kujdesu, gjdo moment, adhruja Allah subhanahu wa ta'ala. Thot, Thabit al-Bunani, rahimullah. Thot për para, Thabit al-Bunani thot, kur ishim në Varreza, kur e mbaqim gjenazat, thot i shikoshim njerëzit, kokat e mbuluara dhe duke qajt, me të madhe. Tëri tha nuk e dishim ka të angushtlojmë. Nuk e dishim se cilit i ka vdek prindri, apo bashorti, apo fëmija, e qajt me madhe. Kokat e mbuluara mos ti njohë njerëzit. Pse se janë frikë se ku kanë me shku, dhe që kanë vepru ato. A kanë bagash me veti dhe të veprave të mira, apo jo. Kurse sot, për fat të keq, kur i përcjellmi tanë, farefisin tonë, familje tona, dëshamir tonë të Varrezat, shikoj mohabeti si me konë në kafe, si me konë në rrugë, biznisi, bisedat, në telefonata, dë thotë si me mbajt një 25 kilomil në shpinë dhe me qu të Varrezat. Harojmë se nesër edhe neve dikush dhe të nëmbajt në supët e ti. Harojmë se edhe ne nesër dhe të him në ta. Harojmë se edhe ne kena nevoj dikush me thonë, o Zot fale këtë që e mbam në supe tona, o Zot më shiroje, o Zot letoja, se nuk është letë o lezër të ndershëm. Për këtë arsye, dhëtë të kanë dru halë o lezër të ndershëm. Biseda, muhabeti, e keshmja madhe, të varrezët gjatë varrimit, dhe duke mbaj gjenazën, kurse se lefi të parë tonë janë frikë, që mës ta këjtë e dënjoni prej tyre rendin, apo mës i vjen me lekul mot, në atë saf, duke mbaj gjenazën, dhe ati t'ja merë shpirtin dhe t'ja dërzon Allah subhanahu wa ta'ala. Në pjesën e ditë të khutbës Allah së të ndërshëm, dhe të shojmë se selefi, të parët tonë, tre shekullit parë, ato sa kanë ndru të jetojnë, si e kanë konsideru jetën, apo sa vite kanë dash ato të jetojnë, dhe të shohemi se si të parë tonë janë frikë Allah zërë të ndërshëm, dhe sa kanë menduë është e arsyshme që të jeton njeriu, a kanë menduar që edhe ato do të jetojnë ka 60 vite apo jo. Lusallahu subhanahu wa taala që edhe këtë smuj Allahu të na largon prej zemrave tona, të mendojmë Allah të ndershëm se çdo moment ka mundësi vjen melekul maut dhe na merr shpirtin
dalmi para Allahut subhanahu wa taala, ose faqe bardh, ose rujna Zot, faqe zi, i kuritet, para krijuesit tand, i cili ti ka dhënë këtë mirat, lus Allah subhanahu wa taala që Allahu të na përmeson edhe këtë pikë dhe të na shëndosh zemrat tona. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله يستندرشم Prej selefit janë kanë tri shok, prej të parve dhe janë ulë me bisedu për shpresat e tyre. Dhe njonit prej tyre thot, sa me ndonë ti të jetojsh? Thot, vallahi, kur del hana e re, nuk shpresoj që dhe të amri hanën e re, dhe të hanën e mujt tjetër kër dhe të vjen. Dy shok ti thonë, subhanallah, atë gjatë me ndoj ke, ty me ndonë që një mujt dhe jetojsh? Ka që boj ke plan që të jetojsh? Thot, edhe një mujt bën plan që ke jetë. Ashtu mendoj, kur del hona, zbesoj që të ta mbri tjetërën. Drejton tjetërën, thot, ty, sa shpreson, thot, vallahi, kur vjen gjumaja, shkoj e fali gjuman, thot, nuk kam shpresë që të ta mbri gjuman tjetër. Së di, s'ka mundësi. Drejtohet ki, thot, kështu mendon? Thot, pa. Një jaf mendon tjetojsh? Thot, pa. Shpresoj. Atër i thonë të di këthejnë, po mirë, ti na vete, ti sa me ndonë me jetu? Ti që fa shpresë gjatë ke? Tha vallaj, kërë marë frimarja, se di edhe ta këthej për zdi ti. Aqëmë, se ndorën Allah atë është. Aqëmë, kërë marë, se di më për zdi ti, atë të mundë të nëzirja për jo. Subhanë Allah, shikoj një vlesë të ndërshëm, para me ndo a i cili ban plan të uthtan, të ban krim, të bën haram, të hidhron Allahun, i rënit sahatët dhe orët, që shtë të bën krim, që shtë i shkele normat e dinit Allah. A ki frigësohet që frimarin kur ta mëre, a ka afat për zditje, apo ja. Kurse, lesë të ndëshëm, Habib el Farisiju, Rahimullah, ju thojke, bashortës e vetë, familjes e vetë, fëmive të vetë, thojke, nëse vdesot une, thire filanin, aj ka me malo gjenazën. Nëse vdes une sot, thire filanin, aj ka me ma vesh kefinin. Dhe nëse vdes sot, bonja këtë vejpër, e këtë vejpër, e këtë mos e boni. Tëri sa një dit ju afruen bashortës e ti, thanë, mos ka po për ki në jandër. Mos ka po në jandër, e shtot filoni me lagjenazën, filoni me kifinos, me bo, thot, jo, vallahi, bashortë e vetë, për shdo dit e i thot këto fjalë, kur qohet në mëngjes. Për shdo dit, në i thot këto fjalë, kur qohet në mëngjes. So, shtu të vlezër të ndërshëm, që mësi vjen me lëkul maut dhe ki nuk është i përgaditët për atë. Kurse Safuan ibn Sulejm, Rahimullah, aj nuk kishte dëshirë, atë shumë kishte qef që të rije në gjami, i quditëshëm, nuk dojke me dalë. Kur bojnë ke me dalë prej gjamije, qajke, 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 i thëshën, përse qanë, kjo obligime, thët qaj, se se di, a kam afat, a kam e milon me lëkul maut, këthejnë e në dhe prapë në gjami të falëna. Para mendojnë një olës të ndërshëm. Dhe të s'ka dosh me dalë prej gjamiës, se po vjen me lekun mordë, ja merë shpirtin një gjamiës. Kurse, tjetëri thot, une, kur të flejnë, ma nuk mendoj që dhe t'jem prap gjallë. Shikojni, kështu kanë mendu ato jetën e tyre, kështu kanë pas ato shpresa e gjatë e tyre, atë që kanë. Kurse, Selman el Farisiju, Rahimullah, thot, jam qudit me tre persona. Njëri i cili lakmon shumë në dunjo, ka shpresa të gjatë në dunjo, a vori është e prit, me lekul mot është gati. Thot, jam qudit, i dyti që është qudit Selman Farisiju, thot njeri keshët, gojen hapët, keshë shkrijet, bje për toke. Thot, a i nuk e din se Allah është i knashet me këtë njeri, apo është i dhruar me ti. A që keshët shumë, thot e hapë gojnë, keshët, rahatot. A i thot, nuk e di se Allah është i knashet me ti, apo është i dhruar. Kurse i treti, thot, jam qudit, atë i cili, jam qudit, thot, me njeri unë, i cili është i hutuar, është nga flet, a haron që Allah subhanahu wa taala
e vëzhgon atë njeri, jenë në nënbikëqyrën e Allahu subhanu e ta'ala. A i haron krejtë se Allahu subhanu e ta'ala të she, Allahu të dëgjon. Këto ishin Allah së ndëshën parë tonë, se lefi, kështu mendojshin, e ka a i njeri cili mendonë në kështu, që i vjen më vdekja a shpet, a i tenton çdoherë që të bën vepra të mira. Lusëm Allahu subhanu e ta'ala që Allahu të në eshton vepra të mira. Lusëm Allahu subhanu e ta'ala që Allahu të në edeshron vepra të mira në zemra tona. Lusëm Allahu subhanu e ta'ala që Allahu të në bën të në edeshron sunetin e pejgamberit alayhis salatu wassalam në zemra tona. Lusëm Allahu subhanu e ta'ala që Allahu të në falë mëkatet tona. Lusëm Allahu subhanu e ta'ala që Allahu të ndihmon vëllezërit tonë kudo që janë. Kam t'ja forcon dhe me fitore sa më shpejt i gëzon. Ato të cilët kanë ndrujet, Allahu shahida i pranoft. Ato të cilët janë me plagë, Allahu sa më shpejt i shëron. Ato të cilët janë gjallë, Allahu prej kurthave të kurthtarve, Allahu t'i mbron. Lusëm Allahu subhanu wa ta'ala që Allahu gjithve në gjennet të firdaus të na bashkon wa aqimu salat. Allahu, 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 Allahu.